personalitet publik, qoftë nëse pagu është për me bu analizë politike, qoftë nëse ja fut freestyle. Besoj e dini që reagimet ka ju kanë ardhë për shkak se jeni përfaqësu si popullit, nuk jeni ne qytetarë do si to. Edhe kam unë të drejtën, pse po i pengon dikujna? Veç e qartësuve ti. Pse do të mi i pengu dikujna? Nëse në televizion publik i Kosovës, që pagon me toksa të Republikës Kosovës, mu si deputet ma ban veç një pytje, 39 marrëveshjeve. Unë kam drejt mujnu me thonë veç pak, se unë jam gjithashtu ma zhëron, me thonë veç pak. I kena 39 marrëveshje. Ka po bot asociacioni për shkak se unë veç u përgjigje në këtë pytje. Unë kuptoj RTS-i me bo veç asociacionin se i kanë sytë në to. Po na i kemi sytë në dhe në marrëveshje tjera. Pse që kjo është sulm ndaj gazetorës? Kjo është sulm ndaj personit? Është veç me nëj kritike imja ndaj pytje se gazetorës për substancës që e prodhën ajo. Tasht, kur quhet AGK-ja, që më nëj është, kjo një dhe në raport. Po s'mush me do në raport me thonë është sëllëm, kur është liri e shprejës dishka. O këna me pajtu me posë ketë këtë drejt, se s'ko përjashtem gazetori, që është nuk o drejt përjashtem deputeti, e asë kusht tjetën këtë republikë. Kushtetut a lirin e shprejës e garantam për ketë qëtëtor të republikës. Pa morë parasysht profesionit që e ki. Ta s'mush me u thjetë i liri shprejës, e më thonë ti mu skuzën me thonë qështu. Shkon i thujnë sekretorit Federatës Evropionit të gazetorve, e i thujnë që, ej, bërteti te, edhaj, si më konë administratorin unë mikut, i thot, gabimin e por, i thot, kryeministit, më shilja gujnë, thujnë i në olit, edhe mu më thot, bol mo. Para më në, që farë federatë më në më dheqa i njeri, unë së pëmuj me besu, farë agimi, kër i thot një deputetit, një republike demokratike, më shilja gujnë. Kujnë anë lirit, në amën të lirit shprejës. Këto do është me reagu me në kishësnia. Sonë si këmë thonë gazetorës për shiligujen, asë si këmë thonë bolmo, asë si këmë thonë drejtori të RTK-s, thuj kësoj më zbankë si pytje. Apo kuptan, sonë drejtori ka reagu, mu shkom ka pëlqy që po thujnë është i vetë vendusës, ajo që reagojnë dhe i meje. Mu vë që marrë këtë që a i smerë vesh në këtë fush lirisë së shprejës, se për që ka thonë si kritik, jam në regu. Smerë vesh drejtori RTK-s në push Për pesën se këmë zjedhone. Vishun me nëj, liri shprejës e gjolli nuk nërvesh. Kriterë dhe duhe i tishin që... O zote përshori, nëse më televitu me. Unë përdha mirë që u që me kritiku se zdojt... Edhe kjo është akumë. Zdojt... Po zdojt, jo, ati përshka, se kjo është temë. Kërë komend, a mërvesh që të fushë në tema ju. Unë për të kalëzaj. Është pjesë e liri shprejës, për shkak se unë jam kritikën ndaj një pyti që bot, për shkak se menë që televizioni publik du një bëllu këtë marveshë dhe vishë një. Ta shpederota, gazetori... Jo shkumbini për kjo tjetëri. Sekretori, se di për besit, sekretori pi Bruxelles që të thëtë deputetit të shiliguin. Po, dhe shkumbini ka zhenë gazetor, po. Dhe që... Rektori televizion. Ashtë përdo një thonë që... Dhe shumë e qartësua shkumbini se këni pas kolegë, dhe sigurisht... Qosja e ti, që në menaj, atë shka du të me do në raport, që ishë sekretori federatës gazetorëve evropiane, i thëtë një deputetit republikës, më shiliguin. Përmazi i thëtë kryeministit, thuj atin t'ja më shiliguin. Si më kone e farë diktature këtu. Kjo është për më torë, keq. One du të me këshyra kaj në e farë burë, dhe atje më javë qunë letën, në mëndë këtë që përmazama këtë. Këtë dhe e shprejës, a i gazetarë është, që... Jo, bolmo nuk o liri shprejës. Ja, ja, veç pak, e që tu t'ashtë i në shën, që tu e ki ka bërë. Së më është mi thonë, dikujna më shiliguin, a mos e liri shprejës. Shiliguin, a s'ka thonë shiliguin, Qështi, ne e më të liri shtypit, po më thu mu me më shilë gujena. Po alë modën se...